والصلاة والسلام عباده الذين اصطفى ثم أما بعد الإمام الله سبحانه وتعالى أتاه رون ذات بريتي فعل الدين كقول فصيد يقول صلوات السلام بما بين طول محمد صلى الله عليه وسلم علي نتي شوكتتي ذنب تجد أتاك سلت ديكن روبنتي جن ديتن جكيمة علينا الله سبحانه وتعالى dhe flasin rrëtshërshës se si të largohemi për i gjuhëve të mëkatëve, nga se rëndësia e gjuhës në islam është shumë e madhe, pra për të Allahu t'jene se gjuha është një që shumë e vogël, një po rëndësia saj është e madhe dhe gjuhëmet apo mëkatët e saj janë shumë të mëdha. Sa që në shumë hadithe për nga mbejrë sallallahu alaihi wasallam në tregon se qëfar rëndësi e ka gjuha dhe si duhet të rumi prej saj. Se që thot për nga mbejrë sallallahu alaihi wasallam në një hadith se kur në gjdo mëngjes, kur zgjohet i biri i Ademit, të gjithë gjumëtyrët e trupit e lutën dhe i thonë gjuhës, i thonë i tëqillahe fina, i thonë friksojë Allahut për ne. Nëse gjuha dhe të regulohet dhe të jetë drejt, atëherë edhe qëmëtyrë tjera të trupit dhe të jenë drejt. Pastaj nëse gjuha është që që shkon flet të keqen apo të kotën, atëherë edhe të qita qëmëtyrë tjera të trupit dhe të shkojnë në të kotën. Ne dhe të flasmi personalisht për rrezik shmërin e gjuhës. Nëse gjuha për gjuhës njëriu mund të flet fjallë të mëdha me të cilat mund të shqiptoj shahadetin dhe të hyjë në islam, dhe me gjuhë njeriu mund të flet fjallë të kufrit të cilat e nxjerrin atë për islam. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, që vetëm kanë thonë ata fjallë të kufrit dhe kanë bërë kufr pasi që kishin qenë musliman. Me gjuhë, bilisën jetë kullë në insenu në gjennë, me gjuhë njeri ju hynë në gjennët, apo bëhet shkak gjuha që të hyjë në gjennët, o bilisën jetë kullë në insenu në nërë, dhe me gjuhë njeri ju futët në zjarë. Thëtë për nga mberi sallallahu alaihi wa sallam, në hadithin e ti të njohur, që thëtë kush mi garanton mua dy gjera, une do t'ja garantaj ati gjenetin, e njëra prej atyra është që për nga mberi sallallahu alaihi wa sallam ka thënë, se kush me garantan se do të arruan gjuhën e ti, unë do t'ja garantaj ati i gjenetin. Dhe gjithashtu, thot për nga mberi sallallahu alaihi wa sallam, vërtet për rëgzit shmerin e gjuhës, apo të fënë gjuhës që e ka, thot për nga mberi sallallahu alaihi wa sallam, vërtet e robi e thërën, thot një fjallë, duke mos i vën menjën asaj fjallë, se qëfar për thot, dhe hidhët për shkak të kësaj fjallën në gjehennem, me largësi të thellë sa është largësia në mes lindjes dhe përëndimit. Dhe kjo është si shkak për shkak fjallëve të gjuhës, dhe gjithashtu si shka ardhe në hadithin tjetër, që për nga mberi sallallahu alaihi wa sallam ka thanë, vërtet e robi e thët një fjallë me të cilën zemërohet Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe për këtë fjallë që e ka thonë, Allahu subhanahu wa ta'ala e hedhë këtë njeri në zjarën në gjëhenemi. Rëzikshmëria e gjuhës i ka është shkak, nga se gjuha mund të jetë shkak që të hysh në zjarën në gjëhenemi. Vërtet, aja që të cilën e arrin, me gjuhë mund të hysh në zjarën në gjëhenemi dhe me gjuhë mund që të futësh në gjëhenetin Allahu subhanahu wa ta'ala. Me gjuha mund të jetë shkak që ti të fitosh knafsin Allah dhe gjuha mund të jetë shkak që ti të fitosh zemërimin e hidrimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashtu si shka ardhë në hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam thot, vërtet njeri ju e thot një fjallë me të cilën e knash Allah subhanahu wa ta'ala, me të cilën fjallë është i knashur Allah subhanahu wa ta'ala, pastaj kjo njeri për këtë fjallë nuk mëndën se dhe të arrinë do një gjithë madhe, mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala jeshenan këti me këtë knaqësien e ti deri në ditën kur në takoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu, njeri ju e thot një fjallë me të cilën në hidran e zemran Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo njeri nuk mëndën se qëfar dhe të thot, qëfar dhe të arrinë me këtë fjallë, pastaj Allahu jeshenan këti zemrimin e ti deri në ditën kur të takoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Me gjuhë njeri ju përkujton
mbetën me gjuhë njeriu mund të arrijë pozita të larta tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu gjuha është shkak që njeriu mund të ekspozohet apo të hedh veten e tij në mallkimin e Allahu subhanahu wa taala, në zemërimin e Allahu subhanahu wa taala dhe në dënimin e Allahu azza wa jall. Fat Allahu subhanahu wa taala në hadithin kudusi, fat unë jam në mendimin e robit tim që ka për mua, derisa ai më përkujton mua, unë jam me të. Fa in dhekarani fi nefsi, dhekartuhu fi nefsi, nësa ai njeri me përkujton mua në vetën e ti, unë thët Allahu subhanahu wa ta'ala përkujtoj në vetën time. Edhe nësa ai njeri e përkujton Allahu subhanahu wa ta'ala në një grup, Allahu azza wa jall e përkujton atë në një grup edhe më të mirë në të cilën e përmendaj. Gjithashtu shembujt e rrezikshmërisë, prej shembujve që janë të rrezikshmërisë gjuhës, janë ashtu si që transmeton Aisha radiallahu anha, e cila thëtë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënën asaj se kanë filluar dhe kanë përshkruan gruan e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e cila ka qenë e vogël dhe e shkurt, dhe i kanë thënë është kështu apo kështu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka dëgjuan ka thënën, keni thënë fjalë të mëdha, po të hidhi kjo fjalë në deti, do të atërbulon të deti me këtë fjallë të ramë. Dhe qithashtu, Ebu Horejrë radiallahu anhu, thotë se kanë dëgjuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë, kanë qenë në dy njerës për Beni Israileve, të cilë njeri për tyre ka qenë që ka bërë gjëna Allahu subhanahu wa ta'ala, ndërsa tjetëri ka qenë për atyre të cilët kanë qenë të angazhum, kanë qenë për atyre që kanë bërë i badet shumë Allahu subhanahu wa ta'ala. Çdo herë kur ky njeriu i cili ja ka dhuruar Allahu azza wa jalla dhe ka qenë në ibadetxhi i madh, ka që ka takuar këtë njeriu në gjinohe, i ka thonë ndalohu prej tyne, largohu prej tyne, derisa një ditë ky e sheh këtë gjinaçarin duke bërë gjina dhe thot largohu prej tyne, e ky që bën të gjinaja ia thën dhe thot më lër mua dhe Zotin tim, qase ti nuk je i dërguar për mua, roje, nuk je dërgu për mua që të më ruash. Atëherë, kjo njëri i thëtë, Wallahu la yaghfirullahu lak, au la yadkhulak Allahu ta'ala al-jannah. Kjo njëri i thëtë, Wallahu, Allahu nuk ka për me të falën tyje, apo Allahu nuk ka për me të futën tyje në gjennet. Pasaj, i është marë shpirti të dyve, këta kanë dhekur të dytë, dhe kanë shku të kë Allahu subhanu wa ta'ala, e Allahu azza wa jall i thot ati të cilët i ishte i badet gjithë dhe ishte i ditur që adhuron të Allahum, i thot Allahu subhanahu wa ta'ala, a e ke ditën ti, a e koni ditën në përpushtetin dhe fuqien ti me që e kom, që more garanci që ti thush ati se Allahu nuk dhe të futën në gjennet, pastaj i drejtohet dhe i thot ati të cilët bënd të gjunahe, i thot idhe bëthet khulil gjennet e birahmet hi, i thot shko dhe hyn në gjennet me mëshirën time. Dhe i thët këti tjetërit, i dhebu bihi i le nao. I thët atina, ordera, mërë në këtë dhe shko një me të në zja. Thët e buhorej, radiallahu anhu, pashat në të cilën në shpirë të jim, thët njeri u një fjallë dhe nuk i kushtojnë në kujtes, a i të ta hum dënjajën e ti dhe akiretin e ti. Gjithashtu, edhe një njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha se vërtet një grua përmend Allahun shumë, bën agjërim shumë, shpërndan sadaka shumë dhe për jo vetëm farze, por edhe për atyre vullnetare dhe nafile, mirë po ajo i pengon apo flet keq për fëmijët e saj, me gjuhën e saj nuk e ruan gjuhën e saj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë grua, hiya finnar, ajo është në zjarr. Gjithashtu shkon një njeri dhe i thët për nga mbejrë sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar e Allahut, vërtit një grua e përmenda Allahun pak, aqëran pak, jep sa të ka pak, një po asajna jenë të rrën nuk i pengon dhe nuk i dëmton me gjuhën e ti këqijet e saj, thët për nga mbejrë sallallahu alaihi wasallam, hi e fil në gjennë, aja është në gjennët. Për këtë sa njerës, sa musliman nësat flasin, fjallë të kota dhe të cilat nuk i vendojnë, nuk i vend mendjen. Sa që ka musliman që sot falit namaz, do shtë edhe falit në safin e parë në gjami, mirë po a i filan të flas keqë dhe nuk e ruan gjuhën e ti,
Pra dhe pse është brenda në gjami, nuk e ruan gjuën e ti, andaj ne i temi, triksojo Allahu edhe ruaj gjuën tënde, nga se gjurmet e gjuhës janë të mëdha dhe janë të rrezikshme. Nga se gjuha mund të jetë shkak e cila mund të fitosh zemrimin dhe idhrimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. E than, Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, thot, duke përshkruan për gjuhën, thot, ja lisanu kul khajran të punim, o i gjuhë fal të mirën nga se dhe të pasurohesh, o skut ani sharri taslim min qabli antendem, dhe ndalohu hesht prej të keqës, dhe të shpetosh para se të nëse e fol të keqën, para se pastaj dhe të pëndohesh. I në thonë në Abdullah ibn Mas'udit, qalu ja Eba Abdurrahman, nga se Abdullah ibn Mas'udi njëhet edhe si me emrin Eba Abdurrahman, edhe shejun të kulehu e u shejun se mjatehu, a është kjo gjë cilën e ke pëthuti, apo e ke dëgjuan këtë. Thëtë Abdullah ibn Mas'udi, la bel se mjatu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam një kul, inë ektër khataja ibn Adem e filisani. Thëtë jo, por e kam dëgjuan për nga mberin sallallahu alaihi wa sallam, i cili thëtë, se vërtet kë shumica e gabimeve të birit e ademit janë në gjuhën e ti. Prej asa, prej gjurmeve që kanë gjuha është se në gjuhë njeriu mund të fletë fjallë të cilat janë të kota dhe me në gjuhën e ti fletë fjallë të cilat e hanë mishin e njerëzve. Janë ata njerëz të cilat flasin të kotën në gjuhën e tyre dhe të cilat flasin për njerëzit duke i përbujuar ose duke bërë kibet, dhe kjo është haram dhe endaluar, dhe kjo është shkak dhe sebeb që i shpijen shumicën e njerëzve në zjarë. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke i vetu në ta të cilët ju në zjarë, dhe thëtë më selët e kumë fi sakarë, që ka ju ka sirë juve në sakarë, kalu lem ne kumin e lëmësallin, thonë në kemi konë për atyre që kemi falë namazin, Walam nakun nut'imu al-miskin, ne nuk kemi kon prej atyre që kemi ushqyer të varfër, wa kunna nakhudu ma'al-kha'idin, ne kan qen prej atyre që kanë hecën, që kanë mejtën me ata që kanë botallë dhe që kanë nej, wa kunna nukadhibu bi-yawmid-din, ne kemi qen prej atyre që kemi përgjigjëruan i ditën e gjykimit, hatta atana al-yaqin, derisa na erdhi neve e vërteta e qartë apo derisa u ka ardhur natyra e vdekja. Gjithashtu Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është ngjitur në Miraç, i ka pa disa njerëz të cilët kanë pasur thënien të mëdhaj dhe të cilët i kanë gërryer, i kanë gërvishur fytyrat e tyre dhe gjoksat e tyre, dhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Xhibrilit, "Men haula ya Xhibril?" Kush janë ata njerëz o Xhibril? Thot Xhibrili ja kthen përgjigjen dhe thot, "Haula alladhina ya'kuluna luhum an-nas wa yaq'una fi a'radihim." Ata njerëz janë ata të cilët i kanë hangë mishë atë njerëzë dhe kanë shpifën apo kanë folën për nderin e njerëzë. Gjëja dytë, rëzikshmëria dytë të cilë është aja se për i gjuhës dalin shumë përkujime, dalin fjallë të cilat nuk është i kënaqër Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe gjithashtu prej rrezikshmëri që ka gjuha, nga se njerëzit mund të flasin për ata, të akuzojnë njerëzit apo të akuzojnë muslimanë në nderin e tyre, dhe kjo është shumë e rrezikshme, nga se Allah subhanahu wa ta'ala nuk e falë që të folet për të këqijat, nga se muslimani e ka haram për njeriu të ja zbuloj të metat e ti, apo të ja zbuloj të këqijat e ti, e si të mos në nderin e ti. Dhe gjuha tjetër është, Elsinet el-Kedhabin, janë ata të cilët gjuha atyre gënjeshtare. Janë ata të cilët rajnë me gjuhat e tyre për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe gënjejnë edhe për Allahun dhe për të dërguarin e ti, gjithashtu gënjejnë edhe për njerëzit dhe gënjejnë për vetën e tyre, këtyre ju takon që të friksohen Allahun subhanahu wa ta'ala, nga se gënjeshtra është haram dhe rrug e cila shpijen në zjarën e gjahenemit. Fëtë Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Dhe ata kanë dënim të dhëmshëm për arsye se kanë qenë për atyre që kanë gënjur, kanë rrejtë. O atë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبُ.
keni kujdes gënjeshtër, nga se gënjeshtra të shpijen ka e keqe, dhe e keqe të shpijen në zjarën në gjenemi. Dhe vazhdan njeri ju të gënjej, të vazhdan të merena, dhe e risa të shkruat e ka Allahu gënjeshtar. Dhe të pengamberi sallallahu aleyhi vësallem, se shenjet e munafikit janë të ri, e njëra prej tyre është i dhe hadet e këdhën, kur flet, a i ranë, gënjen, dhe gjuha e tjetër është gjuha e tyre të cilët dëshmojnë në rejshëm, apo japin dëshmi të rejshëm dhe japin fjallë të rejshme. Kja është për atat të cilët gënjen dhe nuk i friksuan Allah subhanahu wa ta'ala për vetët e tyre, nga se dëshmija e rejshme është haram dhe është prej mëkateve më të mëdha. Fëtë Allah subhanahu wa ta'ala, o është të një bu kaullë zuhur, dhe largonu prej fjallëve të rejshme, largonu prej dëshminës të rejshme. Dhe gjithashtu, fëtë Allah azze dhe gjithë, duke përshkruun ata të cilët janë rabë të Allah subhanahu wa ta'ala, dhe walladhina la yashhadu në zuhura. Dhe ata të cilët nuk dëshmojnë atë qka është e keqe, nuk dëshmojnë në rejshëm. Dhe të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, Përthat, aty lajmëroj juve prej ato mëkatët cilat jam më të mëdha. I ka thonë në shokët e ti, po o i dërguar e Allah. Dhe për nga mberi sallallahu aleyhi wa sallam, el isharaku billah, shirku në Allah në shprej mëkatët më të mëdha, wa ukuku lë walidejn, dhe mos e respektimi i prindër, wa kene mu të kene për gjellese. Ka qene për nga mberi sallallahu aleyhi wa sallam, i mbështetun, pas taj është ullën, ka kale, Alla wa qawlu zuhur wa shahadatu zuhur alla wa qawlu zuhur wa shahadatu zuhur dhe dëshmi fjala e rrejshme dhe dëshmia e rrejshme fjala e rrejshme dhe dëshmia e rrejshme fa ma zalet yakulu hatta qultu la yaskut fa vazhduan e ka thonën këtë fjalë derisa ka menduar shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se nuk do të vazhdon nuk do të ndalet duke e thënë këtë fjalë dhe gjua tjetër gjua atyre të cilët bëjnë Gjua atyre të cilët arrejnë dhe fjallë flasin pa dije për Allahun subhanahu wa ta'ala. E janë ata të cilët flasin për Allahun dhe nuk kanë dituri. Japin përgjigjin njerëzve duke mos pasur argument prej shëriatit të Allahun subhanahu wa ta'ala. Këtyre u takon që të friksohen Allahun subhanahu wa ta'ala për vetën e tyre dhe për njerëzit nga se me këtë përgjigjin dhe me për fjallë të cilët i japin duke mos pasur argument prej Allahun azza wa jalla. E shtjen vetën e tyre në dënimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa që thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala se është haram, o antakulu ala Allahi ma la ta'alamun. Ashtë ndaluar për juve që të thënë për Allahun atë që nuk e dini. Dhe gjithashtu thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, o la takulu lima tasifu alsinatikum l'kadhibe hadha halalu wa hadha haramu li tefteru ala Allahi l'kadhib. Mëstuni me quët juja, se kja është rana, mëstuni se kja është haram dhe kja është halal, e të shpifni për Allah subhanahu wa ta'ala ran, inna alladhina jeftaruna ala Allahi l'kadhib e la juflihun. Ata të sëllet, shpifin për Allah në zëvëgjel rana dhe gënjeshtra, ata nuk do të shpëtojnë, ata do të kjenë përjetime pak në këtë një, wallahum adhabun alim, ata do të kjenë dënime të ronda. Cila është shërimi, si të shërojmë dhe të largohemi prej gjuhës në mënyrë që të shpëtojmë dhe të largohemi prej rrezikshmërisë së gjuhës, si të largohemi, cili është ilaçi i tyre. E para gjë është asum, ajo që të hesht. E para gjë që njeriu duhet të ruaj gjuhën e tij është heshtja, që mos të flas shumë dhe të mos flas fjalë të këqija të cilat pastaj do të shpijen atë në dënimin Allah subhanahu wa ta'ala. Thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, men kane ju aminu billahi wal jaumil akhiri fel jekul khajrën au li jasmut. Kush është ai i cili beson Allah subhanahu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam dhe ditës së gjykimit, ky njeri ose të vlas mirë ose në të heshtë. E dyta është imsakul lisan, në ta kap gjuhën e ti dhe ta ruaj gjuhën e ti, të shikoj dhe të me mëmendje se qëfar fjallë për dhët në mënyrë që nëse të shiran që të shpëtaj prej të kjeqeve të gjuhës e ti, nëse gjurmet e gjuhës apo mëkatet e gjuhës janë të shumëta dhe janë shkak që mund të hyesh në zjarëmin e gjenemi. Gjithashtu, Sufjani ibn Abdullah, radiallahu anhu, thëpë nga beri sallallahu aleyhi wa sallam,
Falem për një çështje e cila do të më mban, do të më mban të qëndrueshëm dhe të bën të fort. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Kul rabbi Allahu thumma istaqim." Thuaj Allahu është Zoti im, pastaj qëndron atë. Kul tu ya Rasulullah, i thash o i dërguari i Allahut, "Ma akthar ma takhafu alai." I ka thënë, "O i dërguari i Allahut, cila është ajo gjë e cila më frikson më shumë? Cila është ajo gjë që unë të frikësohem më shumë asaj?" Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka kap gjuhën e ti dhe ka thonë, kale hadha. E kap gjuhën e ti dhe thotë, kësaj du është i friksohesh me së shumëti. Dhe gjithashtu, në hadithin e Muadhi ibn Jabalit radiallahu anhu, i cili thotë i kam thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me lajmëra mua për veprën e cila do të me fut mua në gjenet dhe do të me largoj mua për i zjarëmit të gjenemit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ke vete për një pyke e cila është shumë e madhe. Wa innahu la yasirun ala man yasarahu Allah ta'ala. Ne kjo është lehtë për ata të cilën ja ka lehtësuar Allah subhanahu wa ta'ala ati. Dhe pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e njofton Muadhin për kushtyllat e Islamit, pastaj i tregon se edhe për dyert e hajrit, cilat janë dyert e të mira, pastaj i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ela akhbiruk bima la malak zalik kullu atshiramat kam treguon ti per at se i poz asht mbret i te gjitha gjyra kur te bela ja rasulullah ga than muadhi ben jabeli po o i dërguar i allah e ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam juhon ati dhe that ruaje kët amad muadhi that edhe per kët ne do te merrem ne pyetje Edhe për atë se çfarë vlasmi në të pyetni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgjigjet dhe thotë, "A ka diçka e cila i hedh në zjarr njerëzit më shumë se sa atë ajo që kanë arritur me gjuhët e tyre?" Dhe shërimi tjetër që ka është që të angazhosh gjuhën tënde, apo që në gjuhën tënde gjithëherë të flas fjalë me të cilat e kënaqin Allahun subhanahu wa taala, siç është leximi i Kuranit. Apo të urdhërash për të mirë dhe të ndalash nga e keqëja. Në qithëherë të jesh gjua jote të jetë lidhur me përmendjen Allahu subhanahu wa ta'ala, duke lexuar librin Allahu subhanahu wa ta'ala, duke urdhëruar për të mirë dhe duke ndaluar nga e keqëja, dhe duke përmisuar, duke bërë përmisime në mes njerëzve. Ashtu si që thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bis sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Nuk ka në shumicën prej bisedave tuaja të mirësi përveç se në atë që urdhëronin për sadak, në atë që ose urdhëronin për të mirë apo pajtonin në mes njerëzve. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Jepër Allah e aji cili me pranë këtë, ne do t'i japëm duke kërkuar fëtyrë knasinë Allah subhanahu wa ta'ala, ne do t'i japëm në ati shpërblim të madhë, dhe kushti tjetër është që e njërë të bëtën muslimë lisanë hu bidhikri la, që njeriu apo muslimani ta lidhë gjuën e ti me përmendjen Allah subhanahu wa ta'ala, dhe e fundit të cila është ajetët që njeriu të kujtaj varën se do të hyjë në varë, dhe të të dënohet për shkak të gjuhës e ti në varë, të kujtoj se njeriu ka me dhamë logari për Allah subhanahu wa ta'ala, kur të dalin ditën e gjykimin, ditën e kiametit, dhe të ndashta dhe të dhjetë shkak të gjuhë ati që në kosh për kujdesë për atë, të jetë për atyre të dështuarve, të jetë për atyre që të futën në zjarën e gjenemit, e kujtoj janë ato të këqijat e gjuhës apo më patët e gjuhës, e ne lusim Allah subhanahu wa ta'ala që në bëj për atyre të cilat, kujdesin dhe ruin gjohën e tyra dhe nuk flasin fjallë të kota, por vetëm fjallë e përmendin Allahun, e dhe njibërin Allahun dhe në bëj prej atyre që gjithë herë kër flasim të drejten, fjallën Allah subhanu wa ta'ala, wa subhanu wa ta'allahu i hamdik, pashadu la ilaha ila an, astaghfiruka wa صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء